Askush ndoshta prej gjeneratave të vjetra nuk ish mujt me marrë me mend se me një shtet të pavarur, me një shtet ku valvitet flamuri jyt, forcohet identiteti jyt, në atë shtet po të qelën dyrt me qindra mija të ri e në shojnë Kosovën. Sigurisht se po t'ish ngjall dikush prej dëshmorve dhe ti kish mi thanë se a jenë gjendje, a e kanë gjendje me imaginu se edhe pas lirijës njerëzit s'kan me dash venë në vetë, kur se kish besu? Kur se kish besu? Që vjen një moment dhe njerëzit të rinia jonë se do venë në vetë. Andaj kjo është një problem serios të ndëruar vlezër që duhet me pas parasysh politikante tonë dhe duhet me pas parasysh ato që u dheqin shtetin, që t'ja bajnë dashur shtetin rinis, ashtu si ne kanë bajnë të dashur vendin tonë, gjeneratët e parat të cilët në kohë të rëbrijës, na flisqin për liri, na flisqin për demokraci, dhe na flisqin për ndërtimin e shtetit. Të ndëruar vlezër, edhe ne në xhami, du t'a japim kontributin tonë. Sepse në mesin tonë këtu ka njerëz që kanë pas fatin me vesh petë kërë në ushtrisë njëmëtarë të Kosovës. Në mesin tonë ka njerëz që tonë në gjami, të cilët kanë vujtë në përbugje sërbisë për pavarësinë e Kosovës. Andaj dhe neve në takon që të flasmi për kombë, në takon që të flasmi për shtetë, dhe në takon që të kontribojmë në ruajtjen dhe avancimin e vlera me cilat i kemi të rëshiku gjatë gjithë kohës. Dhe ne po e bëjmë detyrën tonë të ndëruar vlezër. Po i flasmi gjeneratave në vijim se duhet me dash vendin tonë. Duhet me kontribu për vendin tonë. Duhet me kontribu për vendin tanë sepse e ki obligim të dyanshëm, e ki obligim fetar dhe e ki obligim këmtar. Pyetja ata të cilët të ndëruar vlezër e kanë kalu një jetë, një pjesë të jetës në robri dhe kanë kalu një pjesë të jetës në diasporë, në atë kohë kur s'kanë guxu më këthy në Kosovë, pyeti se qëfar respekti dhe qëfar dashurije dhe qëfar ndjenjet fuqishme kanë pasë për vendin e vetë. Dhe ku jemi këtu të ndëruar vlezër, po javap një shembull nga historia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai cili e përjetoj fatin që përjetum na, e dëbun prej Mekës pejgamberin, ja djegën shtëpin, ja konfiskun pasurin, ashtu si qysh na i djegën neve shqiptarëve shtëpijat, na përzun për shtëpive, na i konfiskun pasurin e shumëra. Dhe pejgamberi sa më shkojnë në Medinë, emigrojnë në Medinë. Pas një kohë të gjatë, vjen njani prej Mekës. Edhe për nga mesam po e pyjtë se qështë e lave me kënë vendin ku ka lindë për nga meri. Transmetim është i sakt. Aja dhe dja Rasulullah dhe të lash me kënë kanë fillu dhët me gjelbru pëmët. Po e shpo shkrun pra në verën asaj kohë. Thot njerëzit po gjallrojnë malet, fushat, e kështë më radhë, thot ka marrë një pamjet bukur me kja. Për nga mbejt e sa mi rjedhe lotë, thot stop, nalu. Mos folë, thot ma shumë se me një farforme, po ma djek zemrë. Da sepse dashuria për atë dhej, është ndjenë e fuqishme besimit. Andaj, le ta mëson si cili për neve, nuk kime pas fejë, qofë se s'ki atë dhej dhe s'ki shtetë. Na du të punojmë të ndëruar lezër, që ta forsojmë shtetin tonë, që ta forsojmë besimin tonë. Sepse në qofë se vlerat e besimit nuk të bajnë ty dashur për venin tanë, atëherë ku do me kërku atë dhej, dhe në prend ku do me rritë mjën tanë, dhe me qka do me jetu një jetës e bote, kur Zoti madhërisëm ka falë shqiptar, a i ka ditë më të falë gjerman, ka ditë më të falë anglezë, Amerikan, Arab, po ajt ka falë shqiptar dhe ti nuk bash ndryshe, vetëm ashtu që ka falë Zoti madhërishëm, andaj në qofë se dënë me kry obligimin dhe i fejes tane, dush me dash vendin tanë, dush me dash atë dhejën tanë dhe dush me kontribu për atë dhejën tanë, sepse më të sprëvu Zoti madhërishëm e robri, me të sprëvu Zoti madhërishëm e tu dikun larë shtetit tanë, dhe me tarë dikush me ta përshkru vendin tanë, kanë më të rjedhë lotë, po atër e bërë të vonë.
sepse nuk e kontribu pra me ndalot. Pra të ndëruar vlezër, unë i baj apel gjithë njerëzve këtu, edhe gjithë atyre ku mrinë fjala jonë, ashtu që kemi baj apel shumë herë për këti venit qenjtë, që ta dojmë venit tonë. Janë 100 njëra se si ndrohet e keqja në Kosovë. Janë 100 njëra se si parandalohet e keqja. Nuk ka vend për dëshprim këtë vend. Nuk ka vend për pesimizm. Nuk ka vend me mendu për një alternativ tjetër jashtë venit tanë. Gjitha mundësit i kemi mrena. Të fillojmë të ndërtojmë këtë qytet. Të rrëzojmë nësë është nevoja ata të cilët po pengojnë zhvillimin e shtetit. Të rrëzojmë mënyrë demokratike. Ti ndëshkojmë ata që meritojnë ndëshkimin. Por kur mos ta japmi Kosovën, kur mos ta japmi shtetin ton, dhe me thanë se ne du të mjamsy botës, edhe me lanë këtë venë shkret. Në qofë se me ndojmë kështu, e kemi përbuz një të mirë të madhe që Allah në ka dhanë. Qofë se me ndojmë këtë mënyrë, kemi shkel me dy kam, mbi trupat e vdekur, mbi gjakin atyre të sërët, ka nëra që ne sot jemi të lirë të ndëruar dhe sërë. Andesht obligimi joni, që të kontribojnë, të i marmi frejt në dorë, vetë si popull, dhe të japmi përgjigjen, si cilit që i meriton përgjigje, qofë pozitive apo negative, sepse ky vend është i gjithve, dhe ky vend nuk mund më bëjë askuj tjetër, o i gjithve, o s'ka rrugë dalë tjetër. Të gjithë du të pasurohemi njëjtë, të gjithë du të ashjojmë njëri njëjtë, të gjithë du të vujmë, qofës është e nevojshme me vujtë, barabar. Por jo dikush të shfridzon popullin, e të banët miliarder, e fëmijët e këti popullit të rritin e për kontinierat për lukit. Ka vend për kritika, ka vend për lavdata, por gjithësës e të ndëruar vëzër, në radhë parë t'jemi mirënjos, edhe t'jemi falëndërus, që e pojtojmë njëri dhe me menqurijin e duhur t'i zgjidhmi probleme me cilat balavachohemi dhe një dit pra t'a shohemi që si cilin mesin ton është t'i knasht me shtetin e vetë dhe si cilin mesin ton dëshiron me jetu dhe me rrit brezat e ri këtë vend ku e në rrit gjyshës të gjyshat gjithë historisë.